por i përsërisin kërkesën e tyre. Zgjedhjet po i shohin si opsion për të dalë nga situata e krijuar. Madje po thonë se kanë në plan që t'i ftojnë partitë politike për të diskutuar rreth datës së zgjedhjeve. Ne do të kërkojmë që të ulemi bashkë sa më parë që zgjedhjet tashmë të jenë proces i dakorduar, i organizuar mirë, me datë të dakorduar me subjekteve politike në kuvendin e Kosovës. Unë shpresoj që edhe partitë të tjera do të reflektojnë ka shi kësaj situatë të re të krijuar, sepse qeveria nuk mund të udhëheq vendin me vetëm 40 vota në kuvendin e Kosovës. Hoti po ashtu ka komentuar edhe deportimin e 6 shtetasve turq nga vendi, duke e quajtur rast skandaloz. Ajo që ndodhi dje është një skandal institucional që ka ndodhur Kosovës 10 vite pas shpallën si shteti pavarur. Deportimi i 6 shtetasve turq e ka bërë qartë mënyrë se si janë deportuar ata njerëz që hierarkia institucionale nuk është respektuar në vend. Nuk dihet kush ka dhënë urdhër për këtë, kryeministri i vendit që është përgjegjës për këtë çështje dhe presidenti të dytë janë deklaruar publikisht se nuk kanë dhënë urdhër për këtë çështje. Nuk janë përfill procedurat ligjore për deportimin e këtyre shtetasve. Hoti po konsideron se tani më qeveria është e rrëzuar, parlamenti është komplet i shpartalluar, ashtu si që kam paramenduar se do të ndodhë duke u nisur edhe nga fakti, si që thaj, se si është formuar kjo qeveri.